Festa ndahet me gjithë sikoj portierin Selmani, pjesë e ekipit kombëtar, natyrisht ka psuar një dëmtim, gjendje e para njërësie. Po më mirë, ka kalu gjysmë e kohës e dëmtimit, akoma jam fazë rikuperimi, por shpresoj hapat I kam të mirë dhe shpresoj se të vazhdojmë bashkë bashkë. Okej, okay, ju keni luajtur me këtë kombëtar, kemi luajtur me këtë djem, natyrisht je pjesë e kësaj, pavarësisht se traumat në sport njihen. Çfarë emocione lidhe sot? Jo vetëm sot, çdo ndeshje që luajmë tarë kemi pas shumë emocione, pasi e kemi ndjek, kemi qenë dhe pjesë gjithmonë dhe që jemi rritur që të vegjel me frymën e ekipit kombëtarës Kuqezi. Dhe gjithmonë kemi pas emocione, sot na kanë bërë krenar dhe shpresoj që edhe në European do na bëjnë krenar. Do ke ka potencial kjo kombëtare që të kaloj 2016-ën për sa I përket grupit si e shikon me syrin e lojtarit? Ati që e një ambientin nga më afër. Po shpresoj, unë se në 2016 ka qenë dhe me veçantë pasi ishte hera parë Shqipërisë, edhe tani kemi lojtarë shumë të mirë, ekipi është I konfirmuar, arritëm vendin e parë në grup, shpresoj që të bëjmë përgjigje sa më pozitive. Kur do fillosh të lësh futboll? Do të shikojm, besoj në fazën e dytë, besoj nga janari I shkurti. Do jesh gati. Shpresoj. Mirë, faleminderit shumë. Faleminderit. Gjendi Selmani, portieri I ekipit kombëtar, natyrisht lajmi pozitiv është që tashmë është dhe më mirë dhe është pranë rikuperimit. Kishim edhe Bekim Balan në një intervistë për sa I përket ekipit kombëtar.